Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët në biznesin e ushqimeve tradicionale Nëna. Ky biznes ekziston që 6 vite. Kemi një staf prej 4 punëtoreve, cilat punojnë me shumë zel dhe me shumë dashni. Për sot, do të prezantojmë gjyveqin, i cili edhe është ushqim tradicional, cilin e kanë pregatit nëna tona, e ne vazhdojmë edhe sot me pregatit. Atëherë, shkojmë me procedurat. Fillimisht, pasi i kemi qëru perimet, i pastrojmë mirë e mirë. Kemi shumë lloje të perimeve, do me thonë kemi patligjon zi, kemi kungullesh, domate, spec i koq, spec i gjelbërt, qep, hudër, karot, presh, sa ma shumë lloje të perimeve, po ne zakonisht shkojmë me këto, se e marrim një shijet veçantë. Edhe mundohemi që mos ta hupim vlerën nana tona, që i kanë pregadit, atëherë edhe na mundohemi me ruj këtë recit. Ju kisha preferu gjitha grave, nënave, femrave, për arsye që është edhe festa e bajramit nesër, si opcion ta kenë edhe gjyveqin, se është një ushqim shumë i shëndetshëm, shumë i shijshëm dhe shumë i pasur me vitamina edhe taman për bajram. Tani shkoj me pastrimin e mishit. Unë gjithëherë preferoj mishi me u pastru shumë mirë. Me u la, biles preferoj edhe pasi të lahet me u shtry pak. Pasi i kemi pastru perimet, shkojmë me grirjen. Bashkë me kolegën të me Melin, tani po e bëjmë grirjen dhe pregaditjen për me vazhdu me procedurat tjera të gjyveqit. Që ka na ban me arrit ma shumë suksesën këtë pun, është bashkëpunimi i malë që e kemi me zveti edhe asistimi të njëna tjetra. Kjo masë e perimeve parashihet për 15 persona me u pregadit. Për ndryshe, pregaditim edhe për ahengjet të ndryshme, për të pame, për fejesa, për tubime familjare e të tjera. Do me thonë, kjo nuk është ushqimi i vetëm që ne i pregadisim, po kemi edhe shumë lloje të ushqimeve tjera, po sot e zgjodhëm gjyveqin me prezentu. Tani shkojmë me marinimin e perimeve. Kjo është krypa. Tani i qesim veget. Pak magdanoz të thatë. Biber të zi. Dhe biber të koqë. Tani, pasi e përzitë mirë e mirë, gjysmën e masës e qesim në tavë. Pastaj e renditim mishin. Mishi pasi është marinu me kryp dhe pak biber të zi. Preferohet qitet në mes, për arsye që e merë edhe shijen e të gjitha perimeve dhe bëhet shumë i shishëm. Normal që mishi i viqit lyp pak ma shumë me u zi. Asniherë nuk e lëm mishin me qitet në fond, se për mësë me u tha. Ky mbetet në mes, zihet mirë, mbetet i butë dhe me shumë shije. Tani i vendosim folje sipër, për arsye e mos me u tha shumë. Edhe vet avulli edhe ujit që e lëshojnë perimet,
jepin shi edhe e zi. Mirë, po kujdesemi që foljen mos ta lëm jashtë tepsis, po mbrenda tepsis, për arsye që mundet me pik në fur, edhe me shkak të tëm, edhe njërë të rëndë. Gjyveqi minimum duhet zihet 3 orë. 3 deri në 4 orë. Për me qenë taman i zier edhe me vlera të larta. Pasi është zi gjyveqi 4 orë, në fur, ky është i gatshëm për 7. Kjo është receta që ne kemi përzgjedhë me e prezentu sot. Ju boftë mirë!